Në një bilans të vizitës traditore në Kinë, kryeministri Edi Rama evidentoi marrëveshjet e arritura mes 17 vendeve që merrin pjesë. Rama theksoi se pala kineze ka shfaqur interes për të kryer investime në zonën portuale të Adriatikut, ndërsa janë finalizuar negociatat për finalizimin e rrugës së Arbrit. Një pikë tjetër e rëndësishme ka qenë e lidhur me faktin se në projektin strategjik të këtij mekanizmi do të avancohet me rritjen e kapaciteteve portuale në Baltik dhe në Adriatik dhe këtu përfshihet edhe interesimi i madh i palës kineze për të rritur kapacitetet portuale të Shqipërisë në funksion të projektit madhor strategjik atij të rrugës dikushme të Mëndafshit. Në nivel rajonal, kreu i qeverisë shqiptare nënvizoi se u arrit marrëveshja trepalshe për ndërtimin e korridorit të Kaltër. Firmosëm një marrëveshje të rëndësishme mirëkuptimi me një prej kompanive më të mëdha kineze, Pacific Construction, së bashku me qeverinë e Marit të Zi për të filluar punën për studimin e fizibilitetit dhe financimin e korridorit Kaltër, ku do të përfshihet edhe Bosnia dhe Kroacia. Gjatë vizitës së tij në Kinë, kryeministri Rama u prit nga homologu i tij, Li Keqiang. Ky i fundit premtoi dhënien e një granti të qeverisë kineze për mekanikën bujqësore si dhe gatishmërinë për të mbështetur rimëkëmbjen e infrastrukturës së prodhimit bujqësor në Shqipëri.